Me qendrën për studime strategjike dhe ndërkombëtare në Washington u shqyrtua raste i Kipros në luftën kundër financimeve të paligjshme, në veçanti kundër ndikimit negativ rus në ekonomi. The 2013 financial crisis in Cyprus actually was a wake-up call. Kriza financiare e vitit 2013 në Kipro ishte realisht alarmi që zgjoi të gjithë aktorët në vend. Mësimi kryesor ishte se ishin vetë praktikat tona të këqija, në veçanti praktikat e luftimit të krimeve financiare që rezultuan në krizën bankare. Gjatë periudhës 2000-2013, në Kipro pati një pesfishim të depozitave bankare. Në atë periudhë, Kipria pati liberalizuar politikat e depozitave bankare dhe përpasoi volumi depozitave arriti në vetëm 8 vite të bëjë gati 5 herë sa GDP-ja e vendit. Me taksat ulta dhe kushte favorizuese, Kipria u bë kështu papritur një vend tërheqës për fonde që vinin nga vendet e Evropës lindore. Zoti Macis tha se këto depozita në vazhdim u përdorën nga bankat për të dhënë hua, duke shkaktuar krizë financiare. Në vitin 2013, qeveria dhe sistemi bankar vendosën se duhej ndryshuar drejtimi financiar i vendit. The banking sector has had recognized that we needed to change direction. Kuptuam se duhet ndryshuar drejtim, se duhet të bëheshim një vend me reputacion të mirë për të bërë biznes dhe të vendosnim praktika më të mira. Përpjekjet filluan me legjislacionin. So the effort began through introducing the appropriate legislation. Zoti Pacalidhis tha se Kipria nuk u mjaftua me kaq, por ndërmori masa të mëtejshme shtrënguese dhe si rezultat është tashmë ndër vendet me rregullat më të rrepta financiare. We have achieved a cultural transformation in Cyprus. Kemi arritur një transformim kulturor. Pranuam se patëm vepruar gabim dhe se nëse do të qëndronim në heshtje duke mos bërë asgjë, nuk do të kishim patur rezultatet e dëshiruara. Zoti Skandalis tha se Kipria nuk u mjaftua vetëm me marrjen e hapave të para, por vazhdoi me një sër reformash dhe masash madhore. We did not solely aimed in. Nuk u mjaftuam vetëm me ndryshimin e ligjeve, por për të ndryshuar perceptimin e të kaluarës, duhet të dëshmonim se mund të merrim hapa të mëtejshme. We needed to demonstrate that we have taken the extra step. Kipria zbatoi madje shtrëngimet e parashikuara nga rregullat financiare amerikane për identifikimin e përfituesve real financiar, një problem që lind në veçanti nga krijimi i kompanive offshore apo kompanive guaska. Gjithashtu Kipria ndjek zbatimin e sanksioneve ndaj personave në listat e sanksioneve financiare. Përrjedhoi autoritetet bankare thonë se sot vendi nuk pranon aktivitete financiare të kompanive guaska dhe nuk ekzistojnë më beg bankare ruse. Fondet ruse, sipas zotit Skandalis, nuk u tërhoqën mbrapsht në Rusi, por u zhvendosën drejt vendeve të tjera të Bashkimit Evropian. They go into other prime European Union financial services center like Germany, Luxembourg. Llogarit shkuan drejt tregjeve të tjera kryesore të shërbimeve financiare, si Gjermania, Luksemburgu, Holanda, Malta dhe Mbretëria e Bashkuar. Shkojnë edhe drejt vendeve të tjera, por kryesisht në këto qendra financiare të BE-s. Services center. Çdo llogari bankare në Kipro monitorohet tashmë që në krijimin e saj dhe në kohë reale gjatë gjithë transaksioneve për të evidentuar përfituesit e vërtet. Sidoqoftë, sistemi financiar i Kipros pritet të vlerësohet deri në fund të këtij viti nëpërmjet një raporti të Manivel, organi Këshillit të Evropës që shqyrton përputhshmërinë me standardet financiare ndërkombëtare kundër pastrimit të parave dhe financimit të terrorizmit. Për Zërin e Amerikës, Ermal Mërtiri, Washington.